Por sa i përket kodit penal, sigurisht ju referuat rastit të Italisë, por mes Italisë dhe Shqipërisë ka një diferencë shumë të madhe, se Shqipëria në 95 ishte vetëm 5 vite pas regjimit një sistemi dhe sigurisht reflektonte edhe një mendësi caktuar, nëse Italia ishte vend ishte dakord, ju lutem. Por gjatë gjithë kësaj kohe, Italia, ato ndryshime që ju thoni, është një nga themeluesit e Bashkimit Evropian. Dhe legjislacioni, standardet, vlerat evropiane mishërohen në kuadrin ligjor italian. Rrjedhimisht dhe Shqipëria për të bërë mundur dhe këto rezultate që priten me të drejtë nga Shqipëria, si në drejtim të luftës kundër krimit të organizuar, rendi dhe sigurisë në përgjithësi, duhet patjetër që të përmirësojë jo vetëm kuadrin ligjor, por dhe të jetë sa më proaktive dhe pjesëmarrëse në platformat e ndryshme që ofron Unioni Evropian, si për shkëmbimin e dhënave kriminale, në shpejtësinë e mekanizmave të marrëveshjeve jurisdiksionale penale, pra European Arrest Warrant, pra arrest europian, apo edhe në ndërveprimin e shpejtë në bazë ditore mes prokurorëve dhe gjykatave. Së fundmi kemi dhe marrëveshjen mes prokurisë përgjithshme dhe zyrës së prokurorit përgjithshëm publik evropian, IPPO, që është përshëndetur si një hap shumë pozitiv edhe nga Komisioni Evropian. Jam i bindur se e njëjta punë e mirë që është bërë dhe me Eurojust, do të vijojë edhe me këtë zyrë të re, që në vetvete në nivel të Bashkimit Evropian është e ngritur vetëm së fundmi. Kemi kërkuar identifikimin e gjithë nevojave për godina, si gjykata, si prokurori. Ata janë përcjellë zyrtarisht. Është kërkuar që ato të klasifikohen sipas prioritetit që unë përmenda më herët, pra nevojat më imediate ku duhet ndërhyrë, konkretisht Durrës, Tiranë, Fier, po edhe Saranda, ku i flasim për prokurorin, duhet marrë këtu pasaj dhe elementin e aksesit të qytetarëve në drejtësi, në këto godina. Afatet sigurisht mbeten për të komunikuar më vonë, në varësi të punës që shkon dhe prezantimet që bëhen, si për dizenjon, si për elementet e sigurisë, protokollet, ambientet, dhe sasia ambientet dhe zyra që kërkohen janë ato që përcaktohen nga prokuroria dhe gjykata.